Për te rezultatit politik që do të ofrojë 25 prilli, zgjedhjet parlamentare këtë herë vini një kod pazakont, si pasojë situatës pandemike, e me shumë risi për shkak të ndryshimeve në kodin zgjedhor. Lista e hapur e kandidatëve për deputet në një sistem proporcional rejonal i paraprin ndryshimeve që kaluan në kuvend pa konsensusin e forcave më të mëdha opozitare, të kryesuara nga Partia Demokratike. Votuesi shqiptar në 25 prill mund të zgjedhë të votojë përveç partisë, cilin do kandidat brenda kësaj force politike, pavarësisht nëse ai është rënditur i pari apo i fundit në listë. Përkundrejt kësaj, kodi parashikon marrjen e një pragu minimal votash për thyerjen e listës fituese nga kandidatët përkatës në secilin qark. Në parlamentaret e fundit në 2017-ën, votuesi ishte i kushtëzuar vetëm në zgjedhjen e forcës politike. Po ashtu vlen të theksohet edhe fakti që drejtuesit e forcave që garojnë në listat e tyre në zgjedhje kanë të drejtë të kandidojnë deri në 4 qarqe, çka na rikujton zgjedhjet e 2009-s, modeli i së cilës lejonte krerat e partive të kandidonin në të gjitha qarqet. Një çështje që shkaktoi pak debat mes palëve politike ishte edhe modeli i fletës së votimit, ku palët u ndan në faktin nëse kandidatët brenda listës së partive duhet të identifikoheshin me emra apo me numra. Teksa definitivisht u zgjodh varianti i fundit, pra me numra, pas disa proceseve ankimore në institucionet që administrojnë procesin zgjedhor. Një tjetër risi e zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit është edhe ndryshimi i modelit të koalicioneve, që i detyroi partitë të gjejnë zgjedhjet më të mira për shkrirje apo bashkim forcash mbi listat e kandidatëve për të maksimalizuar votën. Pa diskutim ndër aspektet më të rëndësishme që shpresohet shumë t'i jap zgjedhjeve një garanci më tepër dhe rritje të standardeve apo besueshmërisë, është edhe identifikimi biometrik dhe vëzhgimi i procesit votimit në të gjithë vendin me kamera. Pajisja që do të njohë kartat e identitetit dhe pasaportat, por edhe mbulimin me kamera i më shumë se 5000 qendrave të votimit, do duhet të shmangin fenomene që kanë sjellë tensione dhe përplasje të mëdha politike në çdo proces zgjedhor në vendin tonë, siç është votimi familjar apo ai i shumëfisht. Në 110 në Tiranë shkojmë këtë herë më tej drejt një procesi që është projekt pilot e që shpresohet të jetë një bazë themeli për ta implementuar në të gjithë vendin në të ardhmen. Po flasim për votimin dhe numrimin elektronik, që do të mundësojë daljen e rezultatit në kohë rekord, parashikuar nga KQZ në orën 8 të ditës pasardhëse. Përveç provës eksperimentale tek 110, numrimi në të gjithë vendin në 25 prill do të zhvillohet në dy faza. Faza e parë përkon me numërimin e votave për forcat politike, çka do të mundësojë të përcaktojë fillimisht rezultatin e zgjedhjeve në total, që sigurisht është edhe gjëja më e rëndësishme. Më pas, faza e dytë përkon me leximin e votave të kandidatëve, një proces që me siguri do të marrë një kohë të gjatë për të kuptuar nëse lista fituese e secilës parti është thyer apo jo nga kandidatët e rënditur më poshtë. Më shumë se sa të pazakonë, si pasojë e gjitha ndryshimeve të lartë përmendura, zgjedhjet për legjislaturën e 10 të Kuvendit të Shqipërisë janë të pazakonta për shkak të kohës si po jetojmë. Situata pandemike do të kushtëzojë me siguri rregulla të reja gjatë procesit të votimit dhe numërimit, që do duhet të kalojnë në patjetër përmes një fushate informimi intensiv në media dhe jo vetëm. Pikërisht për shkak të kësaj situate, ky do të jetë procesi zgjedhor më pak i vëzhguar nga ndërkombëtarët në vendin tonë. Rreth 300 vëzhgues afatshkurtër që në kushte normale do duhet mbrinin në Shqipëri, këtë herë nuk do të jenë, me përjashtim të vetëm 36 vëzhguesve afatgjatë. Me siguri në kushtet e një situate parazgjedhore që ka nisur të tensionohet dhe me aktorët politik që gjithnjë më shumë po ashpërsojnë tonet, shpresojmë që monitorimi jo i madh i procesit nga ndërkombëtarët mos shërbejë si alibi për të justifikuar standardet në ditët që pasojnë 25 prillit.